Korea Veriut dhe ajo e Jugut kanë lëshuar për herë të parë raketa në urat e brigjeve të njëra tjetrës. Seuli u hakmor të mërkurën 3 orë pasi Fenjoni lëshoi një raketë që ul më pak se 60 km nga qyteti jugor Sokcho, shkruan BBC. Ushtria Jugut tha se kjo është një shkelje e papranueshme e territorit të saj. Ajo lëshoi 3 raketa ajër-tokë si kundër përgjigje, të cilat zyrtarët thanë se ulën në një distancë të ngjashme përtej vijës kufitare e veriore. Linja e demarkacionit shënon pikën e përafërt në mes të rrugës në det midis Koresë së Veriut dhe Koresë së Jugut, por Veriu nuk e ka pranuar kur kufirin. Të martën, Korea Veriut paralajmëroi se Korea Jugut dhe SBA-ja do ta paguanin çmimin më të tmerrshëm në histori, nëse do të vazhdonin stërvitjet e përbashkëta ushtarake që shihen si një kërcënim i fshehtë për përdorimin e armëve bërthamore. Veriu pritet të rifilloj testimin e armëve bërthamore së shpejti pas një ndërprerje 5 vjeçare me inteligjencën amerikane dhe koreane jugore, që thonë se Fenjani ka përfunduar të gjitha përgatitjet e nevojshme.